Qeveria ka ndërmarrë një tjetër iniciativë ku gjithë ato godina mbi 50 vjeçare do të kenë një audit, një kontroll dhe më pas do të vendoset se çfarë do të bëhet me to. Pikërisht për këtë do flasim në këtë pjesë, është e drejtë ose jo, dhe çfarë pritet të ndodhë pas këtij auditimi. Pra do shëmbe këto ndërtesa, do ndërtohen ndërtesa të tjera dhe çfarë duhet të dinë qytetarët që kanë edhe apartamente, por edhe banesa mbi 50 vjeçare. Inxhinieri Edgar Frashëri është me mua në studio. Mirëmbrëma, faleminderit. Dhe kolegu Fatos Çoçoli. Çoçoli, mirëmbrëma, faleminderit. Faleminderit për ftesën. Fillimisht dua ta fillojmë së bashku Çoçoli, por t'i japim shkurtimisht edhe informacion qytetarëve. Çfarë thot vendimi i qeverisë për ndërtesat mbi 50 vjeçare? Po, vendimi i qeverisë që ende nuk është bërë vendim, është projekt, pra është draft, ende nuk është, si thua, kaluar në votë të Këshillit të Ministrave, thot që për të gjitha objektet, ndërtesat private ose publike, të cilat kanë, siç e përmendet me të drejtë Arber, një mosh mbi 50 vjet, mbi 5 dekada, do të bëhet një kontroll i tyre. Njësoj si kur njeriu mbush 60 vjeç dhe bën një check-up, bën një kontroll. Kontroll apo në fund vendoset shëmbet ose jo? Do se ka marrë një frikë të qytetarëve në rrjetet sociale, në reagime. Është një, si thua, frikë, unë e quaj stuino i gotë uji, pse? Për dy arsye shumë të thjeshta. Së pari, ky është një kontroll që nuk është se e shpiku qeveria shqiptare, është një kontroll që bëhet rutinë edhe në vendet rreth nesh, edhe në vendet e Bashkimit Evropian, vendet perëndimore aq më tepër. Është një kontroll që lind nga fakti se të gjitha ndërtesat janë ndërtuar me disa standarde teknike, inxhinieri mund të flasë shumë në thellësi dhe në gjerësi për këtë temë, të cilat e kanë moshën e tyre të amortizimit 5 dekada. Pra një ndërtesë mund të durojë ndoshta edhe 100 vjet, por ajo është bërë për të duruar, për të zgjatur 5 dekada, 50 vjet. Në këtë kuptim, pas 50 viteve të parë, ta quajmë kështu, kur është amortizuar kjo ndërtesë, shikohet në radhë parë për çështjet e sigurisë, sepse jemi një vend me rrezik të lartë sismik dhe një lloj si Italia apo Greqia fqinje apo Maqedonia e Veriut fqinje bëjnë kontrolle të heprasëshme. Tek ne ky kontroll nuk u bë në momentet e menjëhershme pas tërmetit. Pse? Arsyeja është e thjeshtë. Nuk u bë sepse nuk kishte para për të filluar procesin e merremetimit. Nuk do të jetë proces prishje, qytetarët të rinë të qetë, në rast se banesa e tyre cilësohet e banueshme, asnjë banesë nuk prishet. As edhe një e vetme. Po nëse rezulton në rast se, e pa banueshme ose me probleme. Në rast se një banesë, në rastet ekstreme, le të themi 1 në 1000 apo 1 në 10000 banesa, pas auditimit teknik, profesional, të kryer mbi këtë banesë, rezulton që o në atë moment, ose në një moment të më vonshëm, mund të kaloj në të pa banushme, pra në një banesë me një rezik real që mund të shëmbe dhe të zërë njerëzit brenda, atëherë kuptohet që ajo banesë do t'i nështrohet proceseve, njësoj si që u nështruan proceseve të atyre banesave të prekura nga tërmeti i 26 nëndorit 2019. Po duhet të teksoj këtë, po kush që nuk u fillua këtë proces, duhet t'i njështë ja u shëmbë. Po kush duhet t'i ndërtoj, apo jemi hende herë nuk e dim? Është përgjegjësia e shtetit në radhë parë. Shteti është pala kryesore që për të garantuar jetën dhe sigurinë e të qenit në banesë qytetarit, shteti merr përsipër harxhet kryesore të merremetimit. Ktu le të ndalemi, sepse pastaj do shikojmë edhe çka kanë bërë vendet tona fqinje. Shkojmë pak edhe te zoti Frashëri. Zoti Frashëri, si duket kjo iniciativë fillimisht? Shumë pamjen e parë është detyrim kushtetues. Që ne shqiptarët nuk e njohim kushtetutën. Nuk kanë gjë të re deri tani. Absolutisht jo. Një nen i kushtetutës thotë që shteti mbron jetën e personit. Dhe e mbron me ligj. Dhe unë pres që ky draft VKM-je, që nuk ka fuqinë e ligjit, por është fillimi i fillimit të një procedure shumë mase edhe çik të zgjatur, edhe të vënuar në kuptimin që ne, kër na vjen veza, atëherë e kujtohemi, që është e vërteta, në qoftë të tjerët në mënyrë periodike i bëjnë këto punë, ne kujtohemi me vonesë, por prapë më mirë është ta bëjmë me vonesë, sa mos e bëjmë fare. Kështu që duke qenë se shteti ka detyrimin ligjor që të mbrojë jetën e njerëzve, edhe unë këtu nuk flas për shtëpi individuale, që është inventari i fshatit, e më thet thashë, ku diun anë këni, që ato janë pronë private gjithashtu. Flasim për apartamente. Pra. Ne flasim për godina me shumë kaçe, me shumë pronar. Që aty është bashkëpronësi, që problemi i tokës është i ndarë, në proporcion me numrin e apartamenteve që ka
se cili ka një 3 metrë katror, 4 metrë katror, po që ama, vendimi duhet jetë unanim i atyre. Pyetje, zoti Frashëri, ka disa thënie që unë kam marrë nga ekspertë ndryshëm, si pas e cilve godinat e vjetra, po quaj kështu, këto 50 vjeçare plus, janë më të mira se këto të reja, që ndronë, dhe kur është ndërtuar një apartament ose një pallat disa katësh, ka qenë për një periudhë kohe sa të gjatë pra, 50 vjeçare, 60 vjeçare, sa i ndërtoni ty? Nuk ka rregulla për këtë punë, domethënë. Për shembull, betoni kur e kemi bërë në shkollë dhe në kushtet teknike, nëse betoni, beton armeja po flas. Nuk po flas edhe për betonin, se ne kemi beton romak edhe sot eksa dite, të para 2000 vjetësh që nuk është prishur. Domethënë, edhe mure tulle dhe viadukte, më the thash që nuk janë prishur në zona jo sismike, po kur i ka shëmbur tërmeti, i ka shëmbur. Domethënë, tullën nuk e gjen gjë, betoni nuk e gjen gjë nëse prodhohet brenda atyre kushteve që janë përcaktuara në cilësi materiale, mënyra se si përgatitet, më the thash, ku diun. Bile në shkollë na kanë mësuar që quhesh një beton koha, dhe beton koha do thotë që betoni me kalimin e kohës rriste markën. Si puna verës. Do të përmbysim shkencën që na ka bërë në shkolla e universitetit, ose ne tashi duhet të fillojmë të flasim që betonet tona fillojnë të shkërmoqen. I kemi cilësore godinat mbi 50 vjeçare. Unë do të bëj një parantezë për godinat e mbi 50 vjetëve. Edhe për ti specifikuar një çik me fjalë, sepse informacioni është shumë konfuz, njerëzit janë të paorientuar, nuk e kanë idenë farë. Dhe janë trëmbur pakse, ka dhe kosto financiare. Sigurisht. Po bëhet një lloj paniku në thonjza. Fjalnajë do ta quaj, fjalnajë dhe tymnajë. Sigurisht fjalnajë. Sepse mungon informacioni i plotë. Njerëzit të kanë frikë. Gjë që ne çështë vërtet. Mund të kritikojmë njerëzit. Gjë që ne jo fare kanë frikë, është normale, është normale të jenë 5 minuta. Si gjysmë llafi, po kenë ngjit për 5 minuta. Bëhet për hapet gjithandej. Një gjysmë e vërtet, domethënë. Një gjysmë e vërtet. Dua të tashti. Po hyj në temë tek pyetja juaj. Godinat e parë 50 vjetëve, 60 vjetëve, e më thash, po flas nga vitet 60, 50 dhe 60 e këtej, deri ke viti 70, domethënë janë të gjitha edhe 80 gatit, 75, 80 janë të gjitha me tull. Sepse ashtu ishte projekti unik që ndërtonte shteti shqiptar, që ishte një dhe është e i vetëm që ndërtonte, kishte ndërmarrje specializuara, kishte projekte tip që prodhoheshin nga institute të qendrës këtu në Tiranë, dhe që kishte edhe norma të mbrojtjes të sismicitetit edhe të kësaj. Godinat e atyre viteve janë 4 kat deri në 5 kat, nuk janë më shumë. Kështu bëreshin projekte. Bile kur u shtua edhe kati 5, domethënë po bëj pak humor kështu tash, nuk kujtohet nga vitet 875, 80, domethënë u frymëzuan poetët në Shqipëri dhe kompozitorët dhe bënë dhe këngë, thon pallate me shumë kate se u shtu dhe i kat, nga 4 i 4 dhe i 5. Deshi nga lartësia si vetëm tu. Krijues. Domethënë kuptohet, u trashën muret e katit për dhe pastaj u shkuat deri ke kati fundit e tjera. Deri në vitet 70, të gjitha strukturat horizontale ishin monolite betonarme. Monolite do thot me fjalë jo e parafabrikuar, soletat. Ishin monolite se nuk kishte hy parafabrikati këtu kene. Dhe ajo monolitja do thot me fjalë që ti të kishe mbi kokë një saç monolit, do thon që i kornizonte të gjitha muret rreth rrotull dhe muret ndarës bëheshin po prapë të trash, dhe jepte soliditet godinës që në tërmetet që kanë rënë deri tashti, ai i Shkodrës, po flas në 67-ën i Dibrës dhe në 72-shin Shkodrës. 72-shin Shkodrës. 72-shin Shkodrës, që ishte edhe me interval 6 vjetësh. Mali Vezin, Budva. Do të thonë që u shkatrua, Mali Vezin u shkatrua, Podgorica e gjitha shkriu godinat dy kaçe buz në bregun e Bunës, në Baçallëk. Pse i shkriu? Nuk i shkriu se u rrëzuan tullat. Ja, ishin themelet në mbushjen lymit të bregut lumit, nuk duhesh ndërtuar atje. Iku i mori, ca u zhytën, ca u shkërmoqën, ca u bane, ku dihën. Do më thënë, ishin faktor, jo nga pikpanja ndërtimore dhe strukturore të atyre godinave dy kace që ishin bërë atje. Dhe në vitet e tjera më mrapa pastaj, sa herë që Shqipëria ka pas lëkundje sismike, këto lloj godinash nuk kam pasur gjë. Unë atë të Shkodrës e kam përjetuar, unë jam i lindur në Durrës, dhe e mbaj mend si tashti, do të që se kam provu në njëherë tërmetin, po kam parë që muret e shtëpisë time që ishin të ndërtuara në vitin 60 me tull dhe me solet, kështu siç po them unë, iknin jo katrore,
po bëheshin trapez, i herë kështu dhe i herë kështu. Ka qenë diel në mjes. Dhe atje kam pa, domethënë se si një godinë deformohet në atë farfeje që, domethënë, nuk psoj asi gjë. Tash këtu nuk dua të them me fjalë që këtu çdo gjë është e garantuar, sepse varet nga shumë faktorë. Por ç'është mbi tokë, domethënë, ç'është mbi tokë dhe tull, domethënë, për mendimin tim, vetëm ato në cilët është abuzuar. Edhe po them që në ato është abuzuar në vitet e janë bërë katë shtes, janë bërë në vitet 80, në vitet 80 e kusur, ndërhyrjen e katet e para të këto pallate. Në vitet 80 e kusur në mas janë bërë shtesa katesh, sepse ishte ndërmarrjet e shtetit, shteti nuk ishte para për të financuar, më thënë, ndërtimet edhe banesat edhe që ishte deficit, si më thënë, në strehim. Edhe ju tha ndërmarrjeve tash i bëni në shtesë kati, gjeni në i vënd edhe ndërtoni. Dhe filluan ndërmarrjet edhe filluan... Po ndërtesa që nuk kanë patur ndërhyrje, mund të quhen të sigurt apo... Unë për mendimin tim, ato që janë të paprekura, 4 kat dhe 5 kat, do të thonë për atë shkallë sismiciteti që janë projektuar, Tirana për shembull në shkallën e sismiciteti ka tulët. Edhe unë habitem që tërmet Tirana fuman edhe në Bregdet edhe në Durrës, do të thonë që është zonë sismike me hartë, me hartë, do të thonë. Edhe Tirana uluriu më shumë edhe Durrësi u prish më shumë, me thënë drejtën, me statistika, dhe megjithatë kjo nuk do të thotë. U drejmën dhe në Tiranë, më skuto se nuk u drejmën. Jo, nuk po them, unë po flasë, pjesa me madhe dëmtimeve ishin ande dhe atje u përmbysën dhe u rëzuan. Godinat me strukturë betonarme, nuk u prishën, le e thumanën, se thumana ishin dërtuar për faqet zezë. Kjo është ka abuzimi është gjithë. Ishin hyke faza abuzimit, kurse strukturat betonarme kanë pika shumë të dopta. Sa duken kështu rigjide me fjalë kodionë ndër këne, po kanë pika shumë të dota dhe po i shkele principet e konceptimit të strukturës betonarme, atëherë ti një këmbë ti prishet ndërtesës e merr gjithë me vete. Ky është problemi. Ky është problemi. Ti ke prishur këto principe. I ke prishur sepse në katërt e parë ke ndryrur në mënyrë abuzive. Janë, dhe prandaj duhet matur siguria këto ndërtesë. Fenomenologjia e ndërtimeve mbas viteve 1990 tukë ne, ku çdo gjë lçua pa duar, domethënë, kuptimin që pa frena. Pa duar pa frena. Po, po mund të vazhdoni. Po, domethënë, këtu tashti u shumëfishua llojshmëria e domethënë e dhunës që është bërë ndaj godinave dhe ndaj banesave, sepse ekonomia ka shumë ndërhyrje apo zi. Ka shumë pas të kaloj te kolegu Çoçoli, si bëhet kontrolli i një banese. Kemi parë në internet, sepse YouTube-i është po, edhe pa konfuzion, me një që kishtë let, goditet të një shtyllë aty, po duket pak, ka që thjeshësht? Po, shumë e thjeshësht. Si bëhet kontrolli? Mund që ndrosh do të me një këmbë? Ja. Po t'i ku njërën këmbë, atëherë do gjesh o bastonin, ose do ulesh edhe do rëzosh në tokë. Në të thënë, gjithë struktura e godinëve të lartë, e strukturë betonarme, nuk janë më tullë të shti. Po flasë për tot mas 30 viteve. Dhe këto të shti janë të ndërlidhura me njëra tjetërën në atë farfeje dhe në atë fërmënyre që ja shpërndajnë, gjithë nga rkesën ja shpërndajnë njëra tjetërës. Dhe këtu të shti kanë filluar të fillojmë ne të studiojmë, dhe më thëmë, profesionistët tanë, inxinerët tanë, me aparatin matematikor që kanë dispozicion dhe me përvojët e këtyre vëndeve që janë të shti Universiteti Tiranës, unë në shikoj që dhe i ndjek ata. Është bërë një vendim qeverie, dhe më thënë i master medit, që tregon mënyrën se si duhet të rekonstruktohen godinat që jo që u prishën, po që u dëmtuan dhe që mund të riparohen. Ka hyrë Universiteti i Tiranës. Kolegët e mi dhe janë të rinë moshë dhe janë me shumë të përgatitur dhe kanë përcaktuar në atë vendim qeverie. Ta është i vim ke realiteti jonë. Ne kemi dy medalje, dy faqet të të njëtës medalje. Kemi legislacionin që e kemi shumë të mirë që është vërteta, për mendimin tim, nuk në mungon gjë, sepse e marim gjitha ndeje dhe... Por që nuk zbatohet, pjesën madhe nuk zbatohet, kjo është problemi jo kronik. Vjen puna ke zbatimi, pas taj atëhere këtu shkelet. Dhe 30 vjetet e këto 30 vjet, është pikërisht që ne, po flasim, nuk kemi zbatu ligjet. Qoftë njëra palë që është në ndërgjegjen e profesionistëve, qoftë dhe ana tjetër që shteti ka detyrë. Po, zoti Frashë, kjo është trashëgimia që kemi sjellë në këtë situatë. Në këtë situatë, shteti, domethënë,
masi u ton dynjaje rreth rrotullave, edhe neve, edhe në Turqi, edhe Turqia ishte shembulli më tipik i abuzivizmit. Nga që po lexoj unë tashti në materialet që bëhen edhe në kronikat që bëhen atje në Turqi. Është hapur shkutin e Pandorës. Ka raste pafund abuzimesh me leje të ndërtimit, me cilësinë e ndërtimeve. Unë nuk jam dakord me zotin financiare audit. Ka një kosto të jashtëzakonshme, ka një kosto. Abuzivizmi është njëri faktor. Abuzivizmi është njëri faktor se tërmeti fillon nga toka, nuk fillon nga qielli. Patjetër. Dhe po qese ti, domethënë shkon e ngul një ndërtesë pa e studiuar vendin se ku e ngul, si e ngul dhe çfarë bën, atëherë është fenomeni baçallëkut. Domethënë, na i shkriu ndërtesat sepse shkuan i zhytën në lymin e lumit të asaj. Tash, të gjitha këto janë një zinxhir i tërë që duhet patjetër të trajtohen dhe të piketohen dhe të përcaktohen vend për vend. Unë nuk do isha dakord vetëm me një gjë, nëse ne kemi me ligj, ne kemi me ligj, ne kemi me ligj që për godinat e larta, 193-shin, 94-ën, Instituti Sizmikës që nuk është më tashi, po tashi ka marrë një emër tjetër. Është një grup, është një grup që po përpiqet të bëjë Eurokodet. Një geoscience. Profesor të nderuar, është ju i njihni ndoshta. Unë nuk diskutoj fare. Profesor doktor Shqyria Liaj, është një grup Eurokodet, tash unë jam për Eurokodet 8, jam historian. Punohet, nuk është se s'punohet, edhe pa institutin. Në 93-shin, 94-ën, të bëjmë që po bëjmë bisedë relativisht lirë, 93-shin, 94-ën, u krijua një drejtori në Ministrinë e Ndërtimit, që tashi ka emër tjetër, që ishte drejtoria e standardeve dhe u caktua vetëm një njeri, një kolegu im që ndjes pasi që... Dakord, po bëhet fjalë për 30 vjetë për para. Që do merë me Eurokodet. Edhe unë vinja pia kafe në të më thotëm, pëse vetëm mund do t'i bëjë Eurokodet? Dakord, është pikërisht që nuk kemi njerëzit e dur dhe këtu duhet t'i bëjmë të këmbandës. Unë jam dakord për të... Po pra, nuk jam dakord me shprejën tue, nëse më lejoni. Maqedonia... Nuk na erdi veza, nuk na erdi veza, nuk kishim parat, zotri. Jo, jo, një minutë. Parat, kishim vullnet, jo parat. Përmendi koston në zotëti. Parat, janë harxuar. Zotëti, a kosto auditi i këtyre godinave? Pa tjetër që do ketë. Është që koston në disa miliona euro. Ta temë. Sa shkon? Në rrasë se flasim, në rrasë se flasim për një vlerësim modern të sotëm, të një grupit të specializuar, që nuk e ka asin bashkite këne, do shta mund të ketë disa ekspert bashkia e Tiranës, por nuk mund të bëhet nga njësit tona vendore. Ndërkohë që ky VKM, në draftin e vet arbër, fletë që pushtetin vendor që e ka, si tu është, detyrën kryesore në këtë proces të vlerësimit dhe të auditimit, do të marri ekspertisë nga jashtë, në kuptimin nga jashtë strukturave shtetërore. Dhe kjo e ka një kosto. Dhe në rast se flasim që mund tjetë nga disa mijëra euro, kosto e vlerësimit të një pallati, dhe në varësi të vështirësive që gjenë brenda auditimit, mund të shkojë edhe më shumë. Pra, flasim për mijëra pallate, flasim për mijëra ndërtesa. Kuptohet që kjo kosto është në nivele miliona euro, por nuk është kosto e vetme. Kjo është kosto fillestare, atë që përmendim me të drejtë zoti Frashëri, që është hyrja e gjithë procedurave. Kjo VKM është thjesht hyrje, po, një hap në oqean. Zoti Frashëri, detit... për ta bërë më të thjesht edhe për publikun. Si bëhet kontrolli i një godine, është në rregull, nuk është në rregull mbi 50 vjeçare? Pra, të thjesht, me fjalë të thjesht. Domethënë, nisem nga fakti edhe po i marr shifrat si të mirë qenë, që në atë vendim qeveri, projekt draft vendim qeverie që unë e pres të bëhet ligj, se posu bëhet ligj ajo. Po as vendim nuk është, është thjesht jo quajmë draft, u kaloi. Po them është një nisëm që të çon drejt ligjit se, domethënë, po shkojmë të kushtojmë ta duhet jetë me ligj. Mos merremi me ligjin, po merremi me iniciativë. Tashi, kjo është fillimi i fillimit, që është një draft i një VKM-e shumë të papërcaktuar edhe shumë të përgjithshëm. E kalojmë atë. Si bëhet fizikisht, teknikisht? Jeni juve kontrollori. Unë them, jeni juve kontrollori të kontrollojnë pallatin. Janë dy, janë dy të dhëna. Thot kemi 122.400 sa ndërtesa të atyre viteve apo jo, që janë të regjistruara, të identifikuara dhe që kanë dhe projekt, po them, mi bazën e cilin janë ndërtuar, dhe janë 150.000 tjera që janë pa projekt. Dhe që të thua që janë 150.000 pa projekt, do të thot me i fjallë që tashi ti duhet i shkosh, ti masësh një për një të gjitha, ato ndërtesa. Po, më fani, jo, zotit Frashëri, jo sepse nuk janë të gjitha ndërtesa komunitare, në kuptimi që janë 20 familje së bashku në një ndërtesë, disa kace që gjithë palatë. Unë po them ndërtesa. Ato mund t'jenë ndërtesa private, edhe një kace dhe dy kace. Dakord, po ama nuk do shkosh atje të bësh auditim teknik. Sepse është ndërtesë një kace, dy kace. Nuk i ka specifikuar rrezikun, si nëse flasim që 47% e popullsisë jeton fshat. Po, dhe se cili ka kaq shtëpi veten. Imagjinojeni veten që jeni ekspert dhe i vlerësimit të një godine, dhe që ju ka bashkia e një qyteti, sepse do jenë të 61 bashkit brënda në loj. Të gjitha do marrin këtë detyrë. Dhe bashkia e qytetit X
kam bërë një kontratë me ju për të audituar, kontrolluar palatin ku banojmë unë edhe Arbri. Do vinë në palatë, që do bëni me ne? Ose do të nxjerr realitetin, në realitetin dhe do vizatoj realitetin, që të them se ku mund të jenë pikat e dobta dhe ku mund të jenë shkelur. Po si bëhet kontrolli i pikave të dobta dhe ku janë shkelur? Pra këtë duhet ju bëj pyetje. Do merrni nga muret tona kur vini të kontrolloni një herë, e para një herë që unë duhet të spostohem në kohë. Një monster si quhen. Duhet të spostohem në kohë. Jo, unë duhet të spostohem, por s'është vetëm problemi, vetëm një monster. Po çfarë do bëni realisht? Do të spostohem në kohë edhe të them që ato ndërtime janë bërë dhe janë ndërtuar sipas kushteve teknike dhe kushteve të projektimit të asaj kohe. Pra do keni projektin. Projektin dhe kushtet teknike të asaj kohe. Dhe këto duhet i bëj pushteti vendor, duhet bëj. Po nëse gjithra nuk po hyj ke pushteti. Projekti nuk është. Po se pushteti do ju bëj kontratën juve si ekspert. Po më le të më bëj kontratën mua. Apo si ekspert i në një kompani, do ju paguaj për këtë gjë. Po nuk e diskutoj. Do jeni një grup, po unë nuk po diskutoj anën ekonomike. I certifikuar anën si do realizohet dhe kush do ta realizojë. Praktikisht. Kjo do jemi. Ju shkoni te një godinë, çfarë bëni? Shkoni te një godinë. Po, çfarë ndodh atje? Si çfarë ndodh? Keni ato çekiçe që godisni në për. Po s'është vetëm çekiçi për të goditur, ato janë me tull, gjitha. S'kesh godet atje. Ke para fabrikatet, si do e bësh rrotësimin? Shiko, unë duhet të identifikoj edhe të klasifikoj të gjithë ato herë, në radhë parë. Ku ka ndërhyrje dhe ku ka s'ka ndërhyrje. Ato që s'ka ndërhyrje do t'i leje në një fazë tjetër. Si do e bëni? Do shkoni tek dyqanet që është ndërhyrë në katet e para, tek restorantet, do shikoni murin mbajtës është ndërhyrë, është dëmtuar, është trajtuar, ka ikur fare. Më fal. Nëse gjithë hyrjet e katit për dhe i ka kthyer dhe i ka prish muret dhe i ka bërë dyqane, ai ka cënuar strukturën e qëndrueshmërinë e gjithë godinës. Çfarë do rezultoni pastaj? Si do dini në vendimin tuaj të vlerësimit? Po do të qëndrueshmërisë kësaj godine. Masa duhet merren masa suplementare po, për të rikthyer. Kjo është çfarë duhet të di qytetari. Po mirë, pra, qytetari. Pra, ju do thoni merremetimin, do bëhet merremetim apo do thoni është e papanueshme? Në banesat kolektive, në banesat kolektive. Në cilat raste e kualifikoni të papanueshme? Ai që është atje. Se ky është shqetësimi qytetarëve këtu do duat të them, prandaj. Po këtu duat janë nxjerrë zoti. Ai që ka dyqanin poshtë dhe ka prish muret, ka harruar që ka edhe një tre katë të tjera sipër. Edhe duhet i merrte leje atij. Zoti Frashë, jeni në një situatë të tillë. Si do vendosni ju si grup vlerësues? Si do vendosni? Do vendosni që ky pallat ka rrezik të shumët apo ky pallat duhet merremetuar sa më parë? Dhe është domosdoshmë. Nëse ai janë fondet e pushtetit lokal, janë fondet e Ministrisë së Infrastrukturës dhe janë hap gjithë dyqanet dhe është bërë mazgall në katin për dhe, atëherë ai është risk shembje para tërmetit. Sa zgjat procesi për një godinë, pra auditi ose kontrolli për një godinë? Është e shëndetshme ose jo? Po kush e përcakton? Jo, po ju pyes unë juve. Jo, po se përcakton të se ka, është një protokoll, do të realizohet një protokoll, po sigurisht. Po sa 10 vjet? Por mund të bëj grafik tash ti, që është një gjë serioze. Unë nuk jam dakord me zotin Frashëri kur thotë që tani erdhi Veza. Jo, s'erdhi Veza tash. Veza ishte pjekur që në 27 nëndor, por si ishin parat, po shumë sepse e dini zoti Frashëri që ka kushtuar deri tani 600 milion euro në ndërtimi, e dini që janë dhe 400 milion euro të tjera, po një buxhet shteti po kemi, s'kemi 20. Fare, unë jam taks pagus dhe ja paguis regullisht taksa shtetit, dhe unë besoj që shteti duhet i mirë administroj parat që ja punë. Po e bëjnë ndryshe pyetje. Dhe shteti... E kam fjallin që Veza aty ishte, nuk e se e rrë ndryshe pyetje. Fatkesive natyrore. Sa zgjatë kontroli, të këthemi të qështja. Me këtë inventar që ka... Sa zgjatë kontroli për 120.000 godina. Jo 120.000, po 250.000. Nuk janë ato, do janë shumë më pak 250.000 komunitare. Sa zgjatë në kohë? 2 vjet, 1 vit. Po, mbase, mbi një vit po jer, nuk diskutohet. Mbi një vit. Po, patjetër, nuk. Po se kapacitetet kontrolluese janë shumë të pakta, ka të drejtë të zotë, që të organizohesh, të ngresh ekipe që mirë në Tiranë se pas ka studio të mirë fillta, sepse Tirana ka dhe inventarin më të madh ndërtimeve, apo jo, dhe atje ku ka ndërtimet atje dhe janë grumbulluar pjesa më e madhe e projektuesve dhe të gjithëve. Ky është arkitekt, projektues, inxhinier zbatues, ligji i tregut, në fjalë. Domethënë profesioni shkon atje ku ka tregun. Janë me vjetra studio projektimi. Po kjo është e vërtet. Po kjo nuk do problem në fjalë. Po kjo nuk do. Kemi problem në atë që nëse më fal, zoti Frashëri, në rast se do kemi një proces që nuk do kufizohet vetëm me Tiranën, në çdo bashki do të fillojë. Atëherë kapacitetet nuk i kemi për të gjithë. Si kemi? Dhe meqense nuk i kemi për të gjithë, do të fillojë pas. Do të fillojë që ato që do të përzgjidhen si më të domosdoshmet, sepse është bënë një nën klasifikim patjetër. Çfarë është dobia te kjo? Çfarë është dobia te kjo? Se deri tani pushteti vendor nuk ka patur një pasaportë teknike të ndërtimeve, të ndërtesave që ka në administrim. Dhe tani do bëhet përgjegjës për këto ndërtesa. Më në fund do t'i dalë dikush zot
në kuptimin e asaj që do ketë pasaportën teknike, është ndërtuar në vitin 1960, 1950, 1970, ka kaq vite konsum, është projekti fillestar ky, është bërë nga filan arkitekt, nga filan projektues, nga filan inxhinier zbatues, dhe e gjithë kjo si dosje, si material, do t'i kaloj kujt? Vlerësuesit. Vlerësuesi pastaj do të shikojmë analizë risku. Ke 3000. Pra, janë një sër, specialitetesh. Hajde të fillojmë nga 30, nga 30 që kanë rrezikun më të madh. Pse? Sepse është ajo që thatë me drejt juve zoti Frashëri. E ka bër poshtë, ka hequr edhe muret mbajtëse të Godinës, edhe është bër aty si han me 20 porta pallati i 50 viteve më parë. Aktualiteti është shumë kompleks. Zoti Frashëri, produksioni aktualiteti. Godinat e reja, pas viteve. Duhet ju them gjithë njerëzve dhe popullit që dëgjon me fjalë, që bëni durim. Se ky, në qovë se ky, dhe më thënë, është një nismë që duhesh e bërë dhe duhet bërë se s'bën, që tjere dhe bëjmë periodikisht dhe hermasere dhe nuk e kemi bërë në këto vite, me që jemi vënd sismik, apo jo, sepse ne jemi me harë sismike, na kam përcaktuar zonë sismiciteti, dhe më thënë, dhe para në orën 5 raj tërmet ke, se mund vjen lajmi, raj tërmet ke Kepi Rodonit, 3.2, Këtu në Tiranë nuk ndjej atje ke kati 7 ke unë. Më fani, i Shkodrës që keni përjetuar juve ishte i 79-s, në ju kujtoj. I 79-s. 79-s. Do më da, kemi praktikisht 24 vjetë, 24 vjetë për para. Ke tjetër më vonë që shkun studentët në Kukës. Se qyretarë në ndjekin edhe në bëjnë edhe, në situash, mesajë për tënë që... Dakor, të janë shifrat. Së kemi grafi, kalendar me vete. Për të kësivje pak të godinat aktuale, pas viteve 90, ose bumi pas viteve 2000, si janë? Pra, që ndryshmëria tyre, janë të forta, si janë të forta? Janë bërë abuzimi me pa kriterë, edhe pa kontrolë. Që do thotë? Unë kam qenë antar i këshillit të regullimit teritorit që në të treshin. Po flasën Durës, që është, ka qenë nismëtar i ndërtimeve, sepse kishte zonë e plajit. Pastaj filloj Tirana. Bilet Tirana, mas viteve 95-96, vërsheu në Durës, sepse nuk kishte hapë, akoma troje këtu. Tirana kishte problemet e komunave, kishte problemet e bathore, se më the thashe, tjera, tjera. S'kishte ndërtimet larta. Deri në atë kohë, ndërtoheshin deri në 10 katë, deri në 7 katë, 8 katë, në fjallë, dhe ishte plazhi, në më thënë, fronti i punës. Ne kishim firmë ndërtimi dhe kemi bërë vetëm 2 ndërtesa në zone plazhit, që nuk i ka lujtë tërmeti. Një 5 kace dhe një 6 kace. Pastaj jemi marrë me projekte dhe ku di unë në këni. Ndërtusit e Durësit, pastaj, në më thënë, kush nuk u futë? Në më thonë, kjo është e fatkesia. Pse? Se fillon, që ke licenca? Kush e merte licenca? E ka marrë borxhë, mërë zotri. Nuk është e vetja. Është e një inxhinjeri që së shasë në Shqipëri. Edhe punojnë me ata. Po ju them një detaj. A është e vërtet kjo? Ju jeni inxhinjer, nuk jam unë. Unë jam ekonomist. A është e vërtet kjo? Nuk kam qenë president firme. Me lejen, me licencën e dikujt tjetër, ndërkohë. Edhe më thotë, do marrësh në punë. Pare 97-s. I thash unë, pse të të marrë në punë të ti e duke u punuar me X-in, jo, tha, nuk punoj më me atë, tha. Po pse, i thash, nuk punoj më me atë? Se ne ishim brezi që e kishim pas spatën këtu, kur kishim punuar në kohën e monizmit. Frika e ruan vreshtin. Përfundoje në Burg në rast se devijoje nga standartet e... Jo vetëm Burg, tërësore së rëllopi fluturonte. Por, më tha, shiko, unë nuk mund të rria tjetha. A i më thotë mua, betonohet soleta, do hegjish një fije hekuri. Shumë shkurtë nëse më lejon... Dhe e fije hekuri dhe kur të bësh dritare, do t'i zvoglosh me ka 3 cm, sepse kostoja e muri tullës është më i ullët se sa dritare e dur aluminit. Dhe më thënë, kjo është abuzimi pasë, kjo është abuzimi pasë. Shumë shkurtë, sepse jemi në minutat, për ta mbyllur, në se më pranoni. Kjo loj ndërtusi dhe këta loj ndërtusës janë të pa më shirëshëm për para fitimit. Nuk diskutohet. Kjo duhet goditur sot. Kjo duhet që të mos përsëritet më. Nuk duhet përsëritet më. Atëherë kriteret edhe të kriteret forta. Po këto kriteri po kërkojmë nga shkollë, jo vetëm në VKM. Dohet një proces, dohet një proces. Se tashtime po trashëgojmë gjithë gjunaet e kësaj kategorie. Dakor, për qytetarët që në ndjekim me shumë shqetësim, kanë shumë të drejtë, sepse është një fjalnaje e madhe. Për ata qytetarë, nuk do filloj auditimi me ndërtesat private. Do ketë faza. Auditimi i parë do filloj me ndërtesat shtetërore.
do shikojnë stadiumet. Ne kemi stadiume, mblidhen qytetar, në rastin e një derbi mund të jenë 3000, mund të jenë 5000. A mban stadiumi, a mban ura që është publike, a mban ndërtesa tjetër që është publike, a mban vet bashkia? Pastaj te lagjet e zonës. Mënyra se si do të punohet me këta do t'i shohin qytetarët, sepse gjithçka do bëhet transparente. Do të dhe unë kam këtë që se jemi në fund nuk kemi më kohë. Ky proces bëhet është një projekt ide në fazën që fal. Është një projekt për momentin asgjë nuk është mirë. Nuk është mirë atë. Të zonë faleminderit. Duhet të shkojë ligj. Po nuk u bë ligj. Po nuk u bë ligj. Çdo rotacion politik, këtu kanë nxjerr VKM sa duash ti, si simit atë fuqi. Do presim. Mirë. Zoti Frashëri, faleminderit. Nuk flas para kohë. Çoçori kënaqësi, gjithmonë do ta diskutojmë sapo të jetë ndoshta diçka më konkret. Patjetër, sepse qytetarët vërtet duhet të them shumë gjë.